Thot Allahu subhanahu wa taala, Allahun e lutin çka kon qiell edhe çka kon tok, çdo ditë ai ka angazhim. Dikujt ja fal gjunahin, dikujt ja largon mërzijen, dikujt ja largon sprovën, dikujt ja e ngushëllon nga ajo e cila i ka ndodhur të kaluarën. Dëni fukara e ban zengin, dëni të humbur e udhëzon, dëni të hutuar e drejton. Dikush i cili ka mbet pa asnjë lloj ndihme, Allahu i ndihmon. Ai i cili është i uritur, Allahu e ushqen. Ai i cili është patesha, Allahu e vesh. Ai i cili është i sëmur, Allahu e shëron. Ai i cili është i rambela, Allahu e liron. Allahu xhelal dikujt ja pranon tobën, dikujt e ban me u pendue, dikan e ban bamirës, dikan e jep mundësi me dhon sadaka. Ati i cili është bo zullum, Allahu ja largon zullumin, dhe ati i cili ka bo zullum ja than shpinën. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja, dikan e liron nga burgu, e dikujna ja pranon që t'ja shlyen gjunahin, thot dikujna ja mbulon intimitetin dhe privatësien, thot dikujna ja largon frigën, dhe një tmerr që e ka përjetue, thot dikujna i jep lartësi edhe privilegj dhe autoritet, e dikujna ja merr ata. Këta kush e ban? Allahu subhanahu wa taala.